themelimit, por do jeni një koalicion që ndoshta drejtohet nga Partia Demokratike, pra si të organizohet opozita? Kjes mat, deri kur vinë zgjedhjet e tjera, po e them që popullosh, atje do shikoj, çfarë do ndodhë rrugës. Unë sot për sot them që opozita e vërtet është ajo që do të ndryshoj linjën zgjedhore. Se me këtë ligjë, ja kemi dhuruar Ramës pushtetin një ka. Që do të thotë, do hapim listat, do i zgjerojmë zonat elektorale që lloj ligjit punoj si proporcional, po. Ato që janë me këtë ide, janë opozitarët e vërtet dhe miqtë e mi, si zoti Shehi, si që thonë jo. Të tjerët janë, për mu, janë kundështarë, janë miqtë e Ramës, që du të bajnë këtë situatë, që favorizonë më Ramën, se herën tjetër mori 28% votë dhe mori 74 deputet. Kjo është një gjithë. Për ndaj, të thash, sot për sot është kjo loj linje. Unë ka thonë një linjë të kujnje. Janë që duan të ndryshojnë linje zgjedhore, se kjo është tema më e madhe politike, s'kemi gjëra tjera. Komisioni i themelimit nuk është dakord me këtë në fakt. E kam përjashtuar si pikë, me sa kam parë. Rrit themelimi, donat herët meret me ato interes të vogla vetë, kush do hyrë nga lista rrit themelimi, kush do bëhet deputet, por për të ndrua Edi Ramën, për të rëzuar Edi Ramën, kjo ligj nuk lënë. Ato nuk i shqetson si duhet, mu më shqetson Edi Ramën. Pse ka 12 vjetë në pushtet, pushteti është kjo i korruptu nga mëngjesi deri në darkë, e tha dhe Departamenti Amerikan i Shtetit, hapë të zhifare, këtë rralë po e thonë gjithë mediat ndërkëmtare, dhe unë këtë kam, kjo është qëllimi im. Nuk është qëllimi im, a bëjmë deputet, unë a bëjmë disa tjerë. Pra ndaj po thëmë, këtu ndajmë unë me këtë lojë opozite, pra ndaj kam dalë vete, duaj që opozite shqiptare të bëjmë një trajektore të rejtë, që t'i hapi shansa dhe mundësi dhe ndryshimi i ligjë, t'i hapi shansa mundësi dhe partive të reja dhe rinjës shqiptare, që ndryshë këtu, do bëhet kjo bipolarizm që ka gjenë, PD, PS.